Panik në aeroportin e Dubait, Ariu del nga kafazi brenda aeroplanit. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Udhëtarët në aeroportin ndërkombëtar të Dubait u përballën me vonesa pasi një Ariu aratis nga kafazi i tij që ndodhej brenda avionit. Avioni ishte gati për të nisur për në Bagdad, po nisja u vonua për të paktën një orë për shkak të incidentit. Pasagjerëve që ju kërkua të zbrisnin ndërsa ekspertët u përpoqën të qetësonin Ariun dhe ta largonin nga avioni. Kryeministri i Irakut ka urdhëruar një hetim se si Ariu arriti të shpëtonte nga kafazi i tij. Iraqia i Rais tha se nuk ishte përgjegjës për aratisjen e Ariut, duke vënë në dukje se ekuipazhi bashkëpunoi me autoritetet në Emiratet e Bashkuara Arabe, të cilët dërguan ekspert për të zbutur kafshën. Iraqia i Rais pohoi se të gjitha procedurat për transportimin e Ariut ishin bërë në përputhje me ligjin dhe rregullat e miratuara nga shoqata ndërkombëtare e transportit ajror, IATA.